Shikues të nderuar, në fund të forumit të paqes në Paris do të kemi rast të zhvillojmë një bisedë disa minutësh me kryeministrin e Kosovës Albin Kurti, i cili është pjesëmarrës në këtë forum dhe edhe në ligjërimin e ekspozent që pati në kuadrë të forumit, por edhe në takime tjera në Paris janë disa prej temave që meritojnë vëmendjen tuaj. Kryeministër, faleminderit fillimisht për kohën dhe për gatishmërinë. Faleminderit edhe juve, mirë se po takojmë në Paris. Përmenda që edhe jashtë forumit keni pas takime, njërin nga ta është me Jim O'Brien, zyrtarin Amerikan. Qëndrimi Amerikan, me sa o kuptova dhe prej deklarimit të ambasadorit Hovenir, është që drafti i asociacionit të cilin e keni pranuar nuk bën të humbet kohë edhe të zvarritet për shkak të formaliteteve që farë është në nënshkrimi. A ka ndryshu diçka në këtë qëndrim? Është vërtet që sot kisha një takim të rëndësishëm me asistentin e sekretarit të shtetit, zotin Jim O'Brien, për Evropë dhe për Eurazi, të cilin e një shumë ka herë, por me të cilin ka disa vite që nuk kem takuar. Biseda e sotme ka qenë përqendruar në atë se si duhet ndihmuar Kosova, për të avancuar edhe në aspektin e njohjeve ndërkombëtare, të organizmave të ndryshme ndërkombëtare, këtu para se gjithashtu kam fjalën për partneritetin për paqe, drejtë ndarësimit në NATO, se si kemi nevojë për më shumë siguri për Kosovën, e në anën tjetër se si përpjekja e Kosovës për integrim evropian dhe euroatlantik është shumë e lidhur me përpjekjen e shtëpisë së bardhë dhe administratës Biden për një urë të fuqishme transatlantike ndërmjet Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe Bashkimit Evropian. Jim O'Brien na njeh shumë mirë, na njeh qysh nga shekulli i kaluar, andaj u përqendruam kryesisht në atë se si në muajt në vijim duhet ecim bashkarisht sa më mirë e sa më shpejt. Unë isha bashkë në këtë takim me zëvendës kryeministrin dhe ministrin e punëve të jashtme Donika Gërvalla-Shfarc dhe me ambasadorin e Republikës